Festivali Sanremo si këtij viti ishte festivali femrave. Ema, fituesja e njërit prej edicioneve të spektaklit të talenteve Amici, u shpall fituesja e festivalit të muzikës italiane, edicionin e 62 të tij me këngën Non è l'inferno ose Nuk është ferri, e cila u komentua nga mediat si një kartolin për krizën, një këngë bashkohore. Dy emrat e tjerë në podin e fitimtarve ishin këngëtaret Arisa dhe Noemi. Një tjetër konkurente dal nga spektakli X Factor. Përveç fituesve, vëmendje në mbrëmjen finale të festivalit e tërhoqi sërish i ftuari VIP Adriano Celentano, që u ngjit për herë të dytë në skenën e teatrit Ariston dhe këndoi këngën 13 gradë. Celentano komentoi edhe reagimet që kishte sjell deklarata e tij për mbylljen e dy gazetave katolike, Avenire dhe Familia Cristiana. Media dolën kundër meje sikur ti kisha bërë atentat shtetit. Kur fola për mbylljen e gazetave, thash se duhet të mbylleshin, që nuk do të thotë se ushtrova një formë censure. Unë nuk kam pushtet të mbyll gazeta, por dikush nuk hezitoi të mbyllte diçka dhe i keq interpretoi ato që thash. Jemi në demokraci dhe unë mund ta shpreh vendimin tim. Erdha në këtë festival të këmbej dy fjalë me ata njerëz që pan festivalin e Morandit, për të folur për domethënien e jetës, vdekjes dhe të asaj çka vjen më pas, për fatin që do të kemi për të fantazuar për parajsën. Ku dhe si do t'jetë ajo. Fjalimi Celentanos u pasua nga vërshëllima dhe thirrje të publikut, që kërkonin të ndërpriste fjalën dhe të vijonte me këngët La Cumbia di chi cambia të Jovanotit dhe këngën Ti penso e cambia il mondo, të cilën e këndoi bashkë me Gianni Morandin, prezantuesin e festivalit. Pavarësisht polemikave me Celentanon, festivali i Sanremo si këtij viti shënoi një rekord shikueshmërie me rreth 15 milion teleshikues.